Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha ka komentuar raportin e fundit të World Justice Project mbi drejtësinë dhe lirinë përbot gjatë një konference për media. Ai e cilësoi këtë raport si një konfirmim të dështimit të plotë të sistemit drejtësisë rosiane në Shqipëri. Berisha a bërë thirrje për Bashkimin Evropian dhe vendet partnere të Shqipërisë që të tërhiqen nga mbështetja për këtë sistem të kriminalizuar të drejtësisë. Bën thirrje Parlamentit Evropian, Komisionit Evropian, vendeve partner të heqin dorë nga çdo mbështetje e kësaj drejtësie të kriminalizuar, të kontrolluar në çdo qeliz të saj nga kreu i narkoshtetit Edi Rama dhe regjimi i tij, të angazhojnë Komisionin e Venecias për një rishqyrtim tërësor të këtij sistemi në mënyrë që shqiptarve të rikthehet e drejta e të rikthehet e drejta themelore një procesi ligjor të drejtë dhe drejtësia të nxirret nga kthetrat e politikës të shndrohet në një institucion, në një sistem të varur nga ligji. Faleminderit. Teksa zgjidhjet e përgjithshme janë 6 muaj larg, Sali Berisha nuk e mohoi që kandidatët e Ilir Metës, i cili ndodhet në burg, të jenë listat e Partisë Demokratike. Çështja e koalicioneve e koalicionit është një çështje e hapur. Partia Demokratike qëndron e hapur ndaj aleatëve të vet. Partia e Lirisë është një parti aleate. Ilir Meta është një burgosur politik. Pa kohë para protestës së radhës të mosbindjes civile, lideri i opozitës i bëri thirrje qytetarëve të dalin nesër dhe të bashkohen për të luftuar për interesat e tyre jetike.